Ville me lënë një nitrit me fulç atë. A pe sheti vetën. Se më ngutyje. Po shok, ke fol 40 minuta. Tre muje gjysëm ki kundërshtu. Ka ka kundërshtu. Ti ke fol çdo darkë ki ndërhyti. Po të falë palidhje. Me spjegu se të që ka një vetën. Su kondesht me thonë, ty s'pët boj, ti hes më të kështu. Ti marë dërhyn gjithë, që është dhe darë dërhyn, ti fol, laka, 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 laka. Pa kundeshtu, jo, jo, bur, publiku mu m'ka votu që tu, se si kom lëmë e fol, po, po publiku pëse nga ka votu në tjerë. E, jo, dhe, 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 në televizorit. Pra më ndodhi. Ti s'e paskëra me me folklor. Jo valloj. Ati ma paskë mbill më. Pasha zotë po të ka vënë diçka. Me balon me folën ty çdo herë. Bile di. Ishim shumë me dikë në televizorit. Da ke shumë me Lerando. E pa Lerando pa. Po si shoh lamë folën. Nuk jas pamë dhus për publik. Ti as ti nuk tani për publik sepse më kon. Jas tani ti. O ata ti tani. O e Nikotika. Ja ta zëm kar vodu. Ja tu fol. E don. Ja ta zëm kar vodu. Ta pasni për publik. E kishe respektu çador. Ta pasni për publik. Ah, ti ke respekt ti fol gjithë ti ndërhy. Ky vol për vesë, ky vol çel tarda. Mo çfarë më pa lidhje kurrë. Ti s'e sanë. Po valo ti më fol dje. Ja. A ti çka kishton? A ti çka kishton? Publiku jam, çim ka votu. Ti më dëgju. E ke shmor me fol. Ne mos mirë ta pesh, se ti jam gjyllë. Me bleran dhe pavle, po çysha la. Ne mos për të fol, se ti jam shëndë. Kur do dal nga kjo shtëpi se më çmenën? Çe çafti? Del, del, vini publik, del, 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 publiku më dëgju me çfarë folëm. Pa, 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 kjo, kjo ka vërtit, ke tre muaj. Ne dy fëmijë mor. O e qik, a mërë vërë që nuk e një mërë në kohë. A pe prime një dojnë të qëtë jetë, o djallë. Do një një kësemi si knusa. Po, njështë kënë usë, ti po kësemi si lopa. Po kësemi lopa. Lopa nuk se. Kangaruja. Unë nuk është puna ju më më dëgju muja ose shqipën ose dojnë. Jo, më të kënë dërhy gjithë, o djallë. A dhe s'ka mujtë me dëgju kur gjo hekë se ju të seshi, u këndrështajshi. U konë dorë ka finalistave, u konë e qëtë ishka. Rume, që të e kënë dërhy gjithë, e ta shpo ullë, tak, Sen, borri, ti femen morje, fem borri e ti, femen. Që qështu ki mujti me open du gjithë mune, do? Një nuk ave ti, femen je. Se ti, ka ti repo një pik zes, kësh kanë amave në amun një pik zes. Qashtu, i ku po dy pik atë zes. Qër pik, atë me të gjithë në pik, qëtë me atë qërpik, për finale. Qëtë me atë qërpik, qashtu, në regullos. Qështu ti, ti jem su me... Ba, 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 mos pa qaj kokën. Po ty s'ka nevoj me të më përgjën. Ty me t'lau me këtë grynë njerin. Ti shumë e marrë me t'mirë. Ti, jale më keqë. Qikës ja ke ngullë. Qdo sa herë ja ke ngullë. Nuk e di. Nuk e di t'ka shuj, pra. Nuk shuj, on shuj ti, shuj të shun ti. Se ti ki hi këto mrena, ki pa femen. E tash përgjëtari se me pa femen. Banë që i pari. Ski pa të shanta. Se ju më në gjallë, o djallë. Ju he gjendor, ka ndekë problem. S'ki me mujtë e këtë përmi me. Dita fundit, është që të sonë. Përfoni. Pse mërzit e një, pëse stresohen. Jo, të ma hapë gojnë pali dhe përta, s'ke respekt. Respekt s'pat kjo, se s'gju që. Po pëse duhet me ullërit? Jo, me respekt për ju jo. Da me guta, o njerë, të t'u me ngua, rrënët e tua. Vëllaj me pari gullë, më borë djekë. Por e unë s'ka pas respekt për ju ty. A i të kuptu, o shmek. O shmek. E ki tronë, e ki të një vizurit. Mora pjeranë, zis ditë një herën me që. A pëshe që farë ego ki. Po, farë ego ki ti. A pëshe pjeranë, farë ego ki. Nuk u konë puna me të gjuhë ti muë. U konë puna, ka da vipa qëtë sa. U konë qështja, më në bukë. Ah, ju të gjuhë ty, së t'kan dhe gjuhë ty, tre mojtë ditë. Lënë atë fletën, fletën. Së t'kan dhe gjuhë ty, tre mojtë ditë, të barë rana. Të t'i rrejtë publikë. Po e dojnë, malë, vëllë ju të sinë. Rana, jena normal jena. E dojnë, njëti. Vëllë normal jena, njëti jem që jena në një dyshe, ti t'i treshe. Imaginu me dalë parë të ju. E dojnë, njëti shka, parë me dojnë. Para me ndoje kjo, para me ndoje, e falimderoj publikun që nga kam votu, a nuk e lekti... Më thonë që jaran, tre televizora e kom fëjë. Se që lë gëgojnë ti. Ua, man, ma përbër. Shteki nga tru. Shka kom nga tru? Shka, ka bërë. Sa të nëzhe se s'ngënë. Pa, pa, s'ngënë, e ti ngënë. Ti si ki hi nga përdarë, a ka folë për vesën, për kejtë, tuk, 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 tuk,
Edhe ty t'ka thënë tru, sa Leudini mos haro. Ka bërtit. Tru. Se hap kojnë shumë. Taka, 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 taka. A më mu jo, se hap se ta mbyllë. Veç pak se do fliste. Rap ta mbyllë. Ta kom mbyllë gjithmonë. Ta kom palu. Ti ma ki palu. Ta paloj a pjatë. Edhe sot. Edhe sot. Mos pëmle me full ti. Do mos e bërtet. Full, se full palinjët e burë. Ani dhe ti full palinjët për mua.